flasim për protestën e 40 ditë në betej, 40 ditë në shesh përpara kryeministrisë, por qeveria nuk tërhiqet, sikur e ka thënë kryeministri edhe në një intervistë fundit për Corriere della Sera, nuk ka frikë nga turma, nuk ka frikë nga ajo që si thon histeri digjitale, por nuk ka frikë as nga administrata amerikane. Tani se si do vej kjo punë, ne do flasim me avokatin Zaçe Islami, mikun e emisionit ton, për ta dekriptuar. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju, avokat. Se pari, do shkonin koncert ditën e shtunë apo jo? 4.2 milionë euro. Unë ju bëjsirje të gjitha atyre që janë shqiptarë të ndeshëm. Të gjitha atyre që marrin pjesë në protest. Ashtu si që vend të protesta, ashtu të vend të ka i ashtu quajtur i koncert dhe t'i vën fishkëllimat dhe ato burit dhe ta diskreditojnë që të mos i shkojmë në as Ballkani ati Amerikanit që vjen aty, jo më të vinë Shqipëri të japë koncerte. Vija i të hajtë direkte shqiptarëve këtu, po s'ka faj ai. Fajnë e ka hajduti ynë që na vjetë, na vret, na bët që do qefi atje. Avokat, po që do ta shikojmë një këndvështrim tjetër për të rritur imazhin e Shqipërisë, pse mos vinte ai? Me të vërtetë e keq rritet imazhin e Shqipërisë nga një person që është non grata në shumë vendet e Evropës? Jo, thjesht po ju pyes, nuk është se është mendimi im ky, po ju sjell pyetjen e palës tjetër. Pala tjetër, e di që ai është non grata në shumë vendet e Evropës? Po, në mos gaboj në Francë, janë anulluar disa vende koncerte. Po, janë anulluar. Janë anulluar sepse nuk e meriton ai të bëj koncerte atje ku ka kulturë të trashëguar qindra vjeçare. Kultura e atij, koncerti i atij, muzika e atij është muzikë improvisuar në rrugët e qyteteve të Amerikës. Nuk ka folklor, nuk ka kulturë, nuk ka të kaluar, nuk ka histori. Prandaj është i papërgjyshëm. Por gjithsesi qeveria thotë që ai do të rrisë imazhin e vendit, atje do shkojnë turistët që ndodhen në Shqipëri, edhe kështu edhe Shqipëria do kalojë në një tjetër nivel. Në cilin nivel do kalojë sipas këtij charlatanit që puna qeverisë, me çfarë niveli? Kë quhet nivel ai? Do rritet imazhi i Shqipërisë se vjen një këngëtar aty dhe këndon çfarë bëni kështu. Imazhin e Shqipërisë ai e diskreditoi, e turpëroi kur nëse e pat në Ankara, i tregoi atletet e bardha presidentit amerikan, ministri jashtë, ai komandanti NATO-s. Ai është imazhi i Shqipërisë. Atë imazhi e pa i për Shqipërinë. Ndërsa ky është imazhi rrugës. Rruga ka gjithmonë këngëtar, ka gjithçka, po s'kan vlerë. Pra ju thoni, avokat, që më shumë imazhin e Shqipërisë ja ka rritur protestat, se sa ky këngëtar që do vi. Po ç'a imazhi do t'i ngre Shqipërisë ai? Ç'a vlerë ka ai që Shqipëria të mburret që edhe ai që janë këto more. Që janë këto. Po ai ka si lej bën këto ky bastard kryeministri që kemi neve, ky charlatan. Ka si lej bën këto që të tërheqë vëmendje nga protesta edhe të thotë ja shikoj se ne jemi në rregull, qetësi ka, të tëra madje organizojmë dhe koncerte. Prandaj duhet që shqiptarët të shtunën të vend ta bojkotojnë kush është shqiptar. Avokat, do kalojmë te një tjetër çështje, ajo që e preket pak më lart tek samiti i NATO-s. Tani atje morën një përgjigje sipas kryeministit, u tha qartë që samiti i ardhshëm do të bëhet në Tiranë. Datë ende nuk ka, por tani pyetja vetëm është nëse do na vinë Trumpi në Tiranë, që se u vendos për samitin, u vendos. Po kush është ftuar në samitin e NATO-s në Turqi? Po vajti kryeministri. Nuk pyeta kush vajti, thash kush ishte ftuar. Mos ma drejt bisedën mua. Avokat, ju po dini te Berisha që thash se ishte ftesa për Begajn. Nuk përmenda Berishën, thash kush ishte ftuar. Di që vajti ai, po. Mo pse nuk më jep kush ishte ftuar, do bësh bisedë me mua apo jo? Avokat, nuk e di kush ishte ftuar, di që vajti Rama. Thuaj nuk, mos atëherë nëse nuk e di, kot që diskutojmë këtë muhabet.
Pse po ai ambasadori turk, kot vajti ta takonte Ramën, kryeministri një 2 javë përpara, ndoshta ka vajt për t'i çuar ftesën. Zotëri, dëgjom çik mua. O do bëjmë dialog, o do bësh intervistë. Njëra nga dyja. Po, e bëjmë dialog, them më mirë, se pyetje përgjigje dukemi si në hetuesi. Bukuri, atëherë me që bëjmë dialog, më thuaj kush ishte ftuar. Pa më këtë përgjigje, je gazetar, ke informacion të plot. Leri ato. Unë nuk e di kush ishte, zyrtarisht nuk e di, me sinqeritet. Di që vajti ai, di dhe pjesën tjetër. Ftesa zotëri u bë kryetarëve të shteteve. Dhe kryetar shteti këtu është Bajram Bega, i mira po i lik, po ai është president. Ai është kryetar i shtetit. Po ky që nuk ka skrupull, që quan vetë kryeministri, që nuk i vjen turp, që nuk ky është njeriu i skandaleve dhe i poshtësive dhe i pisllikeve dhe i përdorjes së Shqipërisë. Ky i ka vënë vetes detyrë që Shqipërinë ta diskreditojë në Gen, me urdhër të sionistëve të Izraelit. Pra, ky çdo gjë e bën për të diskredituar Shqipërinë. Mos harro faktin që kishte vënë në bulevard qindra flamuj Izraelit, përse na duhen? Dhe ku ti thot ai që Izraeli është popull vëlla me neve, nga gjeti vëlla Izraeli? Ku e gjeti? Ku që bëri vëlla? Vëllezërit e tij janë, po se ai është qifut, ai ka deklaruar që është qifut. Po jeton. Avokati më thot për Begaj. Tani ndoshta Begaj ka qenë i zënë, se ishte në preshef, ka pas agjendën e ngjeshur. Mund të jenë koordinuar me njëri tjetrin, kreu i shtetit me kreun e vendit, me kreun e qeverisë. Jo vetëm që janë koordinuar, po ai gjen Bajram Begën që e bën atë, se isha unë president Shqipëri, do më do një gjë tillë, do të bënte 2 kokë. Morë vesh. Po ai gjen Bajramin edhe Bajrami si Bajram. Po çfarë do bëjmë edhe të shkonte presidenti atë? Çfarë do të dikonte? Dëgjoj, ai kishte vendin e tij atje si presidenti i Republikës së Shqipërisë. Ndërsa ky vajti si George, si legend. Dhe si kundër e patë quan në fund atë dhe si avari njeri. Absolutisht e ignoruan dhe e ofenduan. Ishte në vijin e parë me Trumpin, me Erdoganin, ajo që duket e fotoja zyrtare, familjare. Ato transmetoi ai, por nuk është ashtu. Ati nuk ja vari njeri bile, po ta shikosh ati ku është ullur, të gjithë ata janë më këmbë dhe bisedojnë me njëri tjetër, kjo ka mbetur më vete atje si mi muresh. Nuk ja vari njeri, sepse ata e shikojnë se cili është ai. Ata e shikojnë se çfarë po ndodh në Shqipëri. Ai samiti NATO-s u bën në një kohë që në Shqipëri ka 40 ditë që po zgjen Shqipëria. Dhe ata nuk janë as qorra as budalli, as pa për të vlerësuar. Po pse se reagojnë? Urdo? Pse nuk reagojnë ata? Ajo është histori tjetër pastaj. Ajo është histori tjetër. Është histori tjetër dhe mos reagimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që unë kam thënë në mënyrë përsëritur, dhe tek juve. Amerika duhet të reagojë zotëri, është me ne apo është me Ramën, se praktikisht populli nuk është me Ramën. Atëre Amerika me kë është me popullin shqiptar apo me Ramën? Ta ndaj shapin nga sheqeri. Sa atje pritën me përqafime, me raje shpatullash, buzëqeshje. Ato buzëqeshjet diplomatike disi janë si biletat e sportit. As si vlerë s'ka. Që ta dish. Vlerë ka i qëndrimi tyre që i tregojnë këpucës e bardha. Vetëm ajo ishte me vlerë aty, vetëm ajo e prezantoi atë si person se neve na mërë të keqen ai. Nuk na prezanton dot, nuk na përfaqëson dot ai. Tani avokat, për ta mbyllur këtë çështje, mendoni që realisht mund të kemi summit vitin tjetër në Tiranë, sepse u vendosi do jenë në Tiranë, por nuk u vendos koha. Ndoshta patjetër që nuk vendoset koha sepse pritet zhvillimi. Në Shqipëri. Është varësi protestave. Saktësisht. Ndërsa lidhur me protestat, duhet të trajtojmë këtë problem, sepse protesta praktikisht Po, do futemi aty, tani atje do shkonim tek protesta që është dita e 40. Po. Protesta zotëri
po manipulohet nga të dy partitë e mëdha PDPS. Kjo vërtetohet nga spionët që kanë rënë atje, një 15-20 spion ose që i quani ju patronazistë, apo ata janë spion, që janë një tjetër. Dhe nuk thonë kë përfaqësojnë, kush i ka dërguar, cili është funksioni i tyre, vetëm seleksionojnë kush do flasë dhe çfarë do thotë. Pra dihet që janë të vendosur nga të dy partitë PDPS. Dhe praktikisht për mua protesta ka humbur vlerën, s'ka më vlerë. Paqësoria, ndërsa protesta e vërtet s'ka filluar, duhet filloj. Protesta e vërtet, ju nuk kuptoni që duhet të tregohet forca tani? Si përmbyshen diktaturat, zotëri? Cili diktator ka ikur me kënaqësi? Cili diktator ka thënë faleminderit, kaq sa më respektua, do iki tani shikoj punën time. Më gjendon një në botë? Asnjë. Të tërë kanë ikur dhunshëm. Dhe ky atë pret. Por ka një mundësi të cilën ne e presim. Dhe mundësia është që amerikanët i thonë qërok dhe për jashtë. Ti dërgojnë SPAK-un të arrestoj, ti dërgojnë BKH-n të arrestoj, ti arrestojnë se të janë të tërë të paligjshëm. Prandaj them që Amerika me kë është, me ne apo me Ramën, me ne apo me krimin, me ne apo me oligarkët, me ne apo me hajdutët, me kë është. Se praktikisht në Shqipëri po qeveris një grup i strukturuar kriminal oligarkik. Tani ka Amerika merret me ne avokat në 1 milion sa jemi këtu, ka gjithë hallet e botës atje, lufta me Iranin. Dëgjoj. Zgjedhjet i kanë. Po të mos ishte Amerikë, vërtet do qëndronte kjo situati. Po Amerika është Amerikë, zotëri. Amerika e ka të tëra mundësi dhe aftësi që të merret me çdo pikë të globit, atje ku rrezikojnë interesat amerikane. Dhe në Shqipëri rrezikojnë seriozisht interesat amerikane. Në Shqipëri komandon filiali i Sinaloas meksikane, tek e cila ka dërguar me emisarët e tij Edi Rama. Avokat, po ndoshta Amerika pret që kjo protesta të formalizohet, të bëhet një grup, ketë një përfaqësi, ketë një strukturë që ta përfaqësoj, edhe më pas ndoshta mund të drejtohet. Apo jo? Dëgjoj, edhe një herë. Amerika e ka të tëra mundësitë dhe të tëra aftësi që nëpërmjet ambasadës saj të shikojë se çfarë bëhet në Shqipëri. Çfarë bëhet në Tiranë? Çfarë kërkojnë protestuesit? Çfarë kërkojnë njerëzit? Kush ka ta ndisur populli shqiptar? Si paguhen dhe sa paguhen shqiptarët? Pse jemi në këtë deregje ton? Do i ka Amerika tëra këto mundësi. Do i ta bëj dhe ta bëj. Do ta bëj. Dhe të na thotë, u kemi praktikisur çfarë do të thonë. Dhe të na thotë. Por ky charlatan nxjerr një po e quaj konkubina të Ana Koheni, një grua të pacip, të pa fytyrë, të pa nder, mashtruese, gënjeshtare, hipokrite, spiune, agente e Mossadit, i ka të tëra dhëza me vete dhe vjen e thot në Shqipëri, thot në 1500 kanë 90% Shqiput dhe 10% shqiptarë në Vlorë. Që kjo atamo, ku e ke akademinë e o, Skënder Gjinushi! Ja po si kryetari Akademisë Shkencave, dili zotë Shqipërisë, more. Dili more zotë Shqipërisë, more të shitur. More të shitur, të pa moral, të pa cip, të pa karakter. Ke quani veten akademik ju. Qëroni nga zyrat tuaja kur si dili zotë vendit. Me këtë thirrje duket sikur e shkunte, po nuk e di a do të dëgjoj. Për të dëgjuar, dëgjojnë si qenë të qenit ata, por bëjnë sikur dëgjojnë edhe flasin na shikojnë nga pozitat e forcës, nga pozitat e karrikës. Nuk e din ata katran me bojë që atë karrikën u marrën për byrje për jashtë. Për Bashkimin Evropian nuk po ju pyes avokat, po do ju pyes për Vlorën. Vlora e nisi këtë, po se kemi parë në Labirin ku është. Dëgjoj. Tha njëherë e kishte muzikant burrin. Burri im ashtu i bie, tha, po më në fund i kanë hije. Edhe Vlora. Lutem Zotit të mos shpërthejnë Vlora. I lutem Zotit të mos ngrihet Vlora. Po ta zgjidhin problemin nëpërmjet Bashkimit Evropian dhe Amerikës, se po ngre Vlora,
për të bërë atë që ditë bëjnë vlonjatët me guna mitela, gur mi gur nuk ngelet aty. Këtë ta din mirë, vlonjatët nuk janë spurdhjakër, por janë burra që i dalën zotat dheut që në lashësi e sot e kësaj dite. Kështu që atë pres. Avokat, po tani do ta mbyll me protestën, duke ju pyetur si do të jetë, sepse dakord ju nuk jeni kënaqur me Ecurin, thoni që ajo e vërteta ende nuk ka nisur dhe kjo ushua ka dështuar. Tani si do të jetë kjo që ka nisur? Çfarë do ndodh tani me këtë drejtim që ka marrë? Për korrikun e kanë fjalën, nuk po i pyes për ngusht. E din ata që kanë batur atje drejtojnë në zgjidhje, s'na thot njëri gjë. Kenu një informacion s'ke. Atje vetëm dalë thonë, Manorama jetori që po deshe, të kemi gjanë, që kështu për protestat, jo, zotri, se u detyrova për edhe, ashtu tani, ashtu, jo, zotri, jo, ne na turprojnë ato thirrje, ne na turprojnë thirrja shqipëriare, ku ti thonë Shqipëria e re ata? Na e gjetën Shqipërinë e re, po aty janë në luftë për jetë vdekje PDPS, Sali, Ram, janë në luftë thash për jetë vdekje me protestën. Avokat, po ju mendoni që e kanë kapur protestën partitë e mëdha apo agjenturat e huaja? Se u fol dhe për rusët, ne s'kemi fol për ata bashkë, nuk i kanë pyetur për rusët. Asnjë agjenturë huaj nuk ka dorë aty, kanë vetëm dy agentët e tyre, Rama Berisha. Avokat, besoj e morët veshin mbrëm u kthy dy deputet nga shqiptarët e Maqedonisë në kufi. Turpi Radës, Tradhti Radës, të kthesh në kufi 2-3 deputet, 3 ata. 3 deputet shqiptarë të Maqedonisë i kthesh ti mos e lejosh të hyjnë në Shqipëri kush je Timur që në Birqeni, i Shqipërinë se ketë tënden, kufirin se ketë i Çelsin, se kufiri thetror është i shqiptarëve, nuk është yti. Por ky do i bëj të tëra poshtërsi dhe të tëra krimet vetëm që të inkriminoj shqiptarët. Por unë u bisini atyre partive shqiptare në Maqedoni që kanë thënë dhe njërë tjetër do e them prapë, turpë që kanë 5 partia, 4, sa kanë, nuk e di. Një parti duhet dalë shqiptare në Maqedoni dhe ti tregoj vendin dhe shuleve të Maqedonisë edhe këtij sharlatanit ton. Dhe ti thon kush jeti që më qenë që shkel rregullat ndërkombëtare dhe nuk më lejon mua të kaloj me pasaportë diplomatike? Kush je? Pas asaj të Kosovës, si u shpallën grada, mund të shpallën edhe këta ndoshta avokat? Përse do t'i shpallin në ngrata? Çfarë problemi kanë? E kam fjalën, a mund të shpallen për pjesëmarrje ndoshta në protesta, për nxitja, për ndërhyrja, diu? Kush tha që ata do vinë për protestë? Ata do vinë në Shqipëri, se ku do bëjnë në punën e tyre, janë qytetarë të lirë që komandon ky. Jo, me që ka thënë. Dhe mua më habit heshtja e tyre. Heshtja e partive të Maqedonisë. Ata këta që janë të Vlenit kanë reaguar, ky Bekim Çoku, deputeti, ka reaguar që në protestat e para duke i mbështetur. Domethënë Ali Ahmeti ishte kundër, ky ishte pro protestave. Ky është krahu, domethënë i Albin Kurtit të Kosovë, në Maqedoni. Ali Ahmeti ishte kundër protestave? Ali Ahmeti e tha që po prishin turizmin e Shqipërisë ta. Po dëmtojnë turizmin. Pas faqen e zezë, po ja them. Pas faqen e zezë, po vazhdon të ecin në rrugën e antikombëtarëve në veprimtarinë e tij. Tur të ketë. Na komandon ai neve dhe na thot që të keni është kundër protestave. Domethënë ka qenë edhe kundër protestave të studentëve shqiptarë të Maqedonisë që u ngritën për gjuhën shqipe, për provimet në gjuhën shqipe. Pra e kuptoni tani cili është roli i kolonës 5 në politikën e shqiptarëve të Maqedonisë? Është Ali Ahmeti. Ja them ta dëgjoj. Është anti-shqiptar dhe është antikombëtar. Të thot ai janë kundër protestave që është domethënë ai është kundër 2 milionë shqiptarëve. A shqiptar ai? A ka gjak shqiptari? Se që ka kundër i shkor zoti Ali Ahmeti, ik në breg të shuleve. Avokat, diasporën e prisin që të ketë ndonjë rikthim të tretë, se 2 herë ka ardhur. Përse erdhi? Dhe çfarë bëri? E tregoj forcën shesh nëpërmjet numrave. Të tregoj forca? Jemi aq që jemi kaq? Jo, do të tregoj ashtu forca. Ata erdhën në parë dhe i nxorën ata spionët që ishin te mikrofoni gati sa surrahën me ta.
Sepse thash dhe njërë tjetër, protesta është në mbrojtje të PD-s, PS-s dhe kryesisht në mbrojtje të Partisë Demokratike. Kryesisht dhe pjesa më e madhe e protestuesve aty janë simpatizantë Partisë Demokratike se presin që të ngjallet një kali ngordhur. Ju s'keni vajtur më, s'keni tentuar më të shkoni avokata? Jo, unë vetë shikoj që të bëhet, por nuk shkoj për të reaguar sepse nuk më qas njeri më janë mbyllur dyert mua, më është mbyllur rruga mua. Mikrofoni nuk ma jep njeri mua se e din që unë do flas do denoncoj ligjin 21/2024 për zonat e mbrojtura, do denoncoj marrëveshjen me Izraelin, do denoncoj shitjen e vendit, të tëra do t'i denoncoj. Ata këtë gjë se duan, kështu që nuk më lënë mua. Që pyeste për diçka avokat se është folur në mediave, është aluduar për një marrëdhënie jo të mirë të Ramës me Erdoganin. Ju si e pat? Unë pres që Erdogani të shkëputi çdo marrëdhënie me këtë sharlatan. Dhe t'i dalë zot populli shqiptar si që dolli në 98-ën Tansuk Çileri. Në atë situatë jemi. Të bëj atë që bëri Tansuk Çileri në 1997. Atëherë ishim rrezikonim nga Greqia tani. Tani rrezikojmë nga Izraeli. E një të situatës. Prandaj këtë pres nga unë i drejtojmë ambasadorit turk në Tiranë, e di që i ndjekin emisionet tona, i nderuar zoti ambasador. Për çiftazi u njoftuam dhe morëm vesh për dialogun dhe për mosmarrëveshjet që kishit ju me kryetarin e përkohshëm të qeverisë shqiptare, i cili bëri skandalin më të madh që mund bëhet diplomatik, duke ndaluar presidentin e Republikës së Vij në Ankara për samitin e NATO-s dhe edhe erdhi vetë me këpucë të bardha që na turpëroi siç ne ka turpëruar shumë herë ajo fytyrë neve, por ne nuk kemi që bëjmë aty se akoma ka edhe 10 minutat e fundit ai prapë ka fuqinë e kryeministrit. Por ju lutem zoti ambasador, t'i transmetoni presidentit Tayyip Erdogan dhe t'i thoni populli shqiptar nëpërmjet njerëzve intelektualëve dhe njerëzve të ndryshëm në Shqipëri që e duan pavarësinë atë dhe të tyre, të kërkojnë ndihmë urgjente që me këtë sharlatan të ndërpresësh çdo lloj kontakti dhe të mos e pranosh më të vinë në Turqi. Këtë kërkoj zoti ambasador nga ju. Mund si të bëheni. Por që t'ju dëgjoj, pastaj se çfarë do bëj, nuk e di, po. E di që do më dëgjoj, e di. Avokat, do ta mbyllim me keni pas jeni rikthyer prapë qendër të vëmendjes së medias për problemet tuaja. Ju jeni përfaqësi aty, përfaqësoni një palë në procesin gjyqësor në Progonat. Faleminderit shumë që e hape këtë temë. Keni ndonjë koment për Dhe do desha jo ta komentoj, do desha të sqaroj një herë mirë opinionin publik se po hidhet shumë baltë me mua. Në radhë të parë kemi të bëjmë me një fisk tribal. Do më thënë jetojnë në kohën ata konceptet e tyre i kanë në kohën e tribuve. Kur shkonte gjithë tribuja për të gjuajtur dhe shkuleshin me kuqe me maç dhe zinin një dre apo një buall e mbysin dhe hanin. Ky është fisi dhe familja e Sokol Refi Gugës. Janë tribal. Pse them janë tribal? Unë argumentoj atë që them se nuk jam trim të them gjëra të pavërteta. Zotri, unë para 5 vjetësh 6 trashëgimtar të familjes të pronarit Alus në Ekidasi më japin të drejtën, bëjmë prokurën që t'i përfaqësoj lidhje me pronën e tyre që kanë shtëpinë stërgjyshore, jo të gjyshit, po të stërgjyshit në Progona. Nuk është e krejtësisht normale, bëra dhe ndoqa të gjitha procedurat që ndjek çdo avokat në Republikën e Shqipërisë. Dhe një ditë të bukur kur këta po prishnin, klientët e mi po prishnin murin rrethues që u ka bërë ai në tokën e tyre, në trullin e tyre, vinë 12 veta dhe më sulmojnë, më grabisin telefonin, më plagosin në kokë, më kapin nga brapa, do me thënë, më kanë sulmuar në grup. Dhe
për turp të gjykatës së Gjirokastrës dhe të prokurorisë së Gjirokastrës, ata nuk kanë reaguar fare. Madje ankimet që kam bërë unë i kishin pushuar dhe nëpërmjet apelimit që i bëra unë vendimit të gjykatës së Gjirokastrës, gjykata e apelit Tiranë i ka kthyer për hetim nga e para prokurorisë 2 çështje deri tani nga disa që kam denoncuar, 2 janë kthyer për hetim të plot. Dhe Sokol Guga, një njeri i pa nderi, pa karakteri, pa fytyrë, pa laço rrugësh. Sepse i them këto dhe po zburdhët të mbadisit. Bashkë me Ismailin Kushërin e tij. Merri shikojeni se çfarë veprime kanë bërë dhe pastaj po që se ata sjellje e tyre e filmuar, e dokumentuar, është e rregullt, po dakord do përgjigjem unë. Pra kemi të bëjmë me tribal, me njerëz të egër, me njerëz të pyllit, jo me njerëz të qytetit dhe të kulturës dhe të ndit. Dhe që bëjnë tani, nga që e panë që e humbën gjithçka që kërkoni, sepse ai praktikisht ai pronën e tij e ka të paprekur, ka 300 metra katrore tokë, i ka truall si thonë, i ka me dokument pronësie me gjithas, dhe tani thot, këtë zonë të pjesën që kam zaptuar unë, do ta mbaj unë se dua unë kam bërë aplikim, thot, dhe papi turpi Pushteti lokal në Tepelen, thotë, po ka aplikuar, i thotë, orëzote ku ka aplikuar. Po të për aplikime kanë bërë të klientë e mi, një vite sa para ati aplikimin, që shkjo ka aplikuar. Me që ka aplikuar do të mbajej, por do denonsoj faktin më të rënda akoma. Lufta është politike. Do me thënë, klientët e mi, nga që janë kundërshtarë të vendosur të partisë komuniste, të punës socialiste, rilindës të Shqipërisë, kërkojnë tani që t'i luftojnë përmjet pronës, dhe nuk bëhet vetëm me këta. Bëhet dhe me familjen Muhaj në ujë të ftohtë, Lusat të Pelenës, bëhet me familjen Myrta në Gjinar të Elbasanit, bëhet me të gjithë këta që janë antikomunistë, u bët luftë nëpërmjet pronës, për të marrë pronën. Pra, kjo është e vërteta. Ai i pa fytyri, Sokol Guga, i pa cipi, që nuk lë gjë pashar në rrjetet sociale me kështu me emra anonim, se nuk është burr dal ball për ball, po i ka shpëtuar një fakt që se është i trash, sa i lik është i trash, se boton fotografi të cilat i ka marrë, i ka zgjedhur nga telefoni që më kanë grabitur mua. Fakt që e kanë pranuar vetë në prokurori që më kanë marrë telefonin, dhe prokuroria nuk i thotë po, ke deklaruar që ja ke marrë telefonin, po bjerë këtu se do japim zotit. Nuk e bëjnë. Pra, ai ka paguar që të shpëtoj, por praktikisht është i pandehur dhe nuk do shpëtoj. Por prokuroria duhet të më kthejë telefonin. Se ka pranuar vetë ai, kam dokumentin nga deklarimin e tij në prokurori, dokument original, që ka pranuar që ka vjedhur telefonin tim. Pra nuk është nuk e ka marrë telefonin për se kishte hall sepse denoncova unë, por ka vjedhur. Avokat, unë të falenderoj shumë, ne kemi folur edhe më përpara për këtë çështje. Folëm edhe sot, nëse ju mendoni që ka diçka të re, ne flasim edhe në ditët vazhdimi, kushtojmë një emision. Edhe palës tjetër nëse na dëgjon, nëse ka dëshirë që të thotë mendimin e saj, është e hapur për të dhënë mendimin e saj, sepse sikur keni thënë ju nuk ka gjë për të fshehur këtu dhe ka një vendim gjykate, kështu që të gjitha palët, nëse kanë diçka, janë të hapura për të thënë atë që mendojnë. Unë në pozicionin tuaj, kësaj që tha tani do t'i shtoj diçka tjetër. Që ai të vi me dokumenta zyrtare për atë që pretendon. Po, se shteti me letrat mia, nuk është se po e themi ne këtë, kështu që. Jo, vetëm me letra. Pra ju do t'i thoni, po do që flasin zotëri, letrat. Dhe këtu jemi. Nxit letrat edhe hajde flasim. Se ai që bën vetë thur legjenda, jo ajo pronë është e X-it është e Y-in, s'ka vënë njëri avokat zotëri që të qash hallin e kopshive të klientëve të Zasë Islamit. Ti shiko hallin tënd, shiko punën tënde, shiko pronën tënde, zoti me se çka kanë bërë klientët e Zasës. Klientët e Zasës mund të kenë marrë pronat e gjysmën e provonatit, si ti avokati i tyre. Kështu që
kërkoj një dokument ati, zotri. Avokat, të falenderoj shumë, ky muaj para gushtit do të jetë i nxehtë si për ju në aspektin e çështjeve që keni, si për protestën për të parë çfarë do të ndodh, por edhe me lajmet nga jashtë. Unë të falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit dhe unë ty për ftesën.